për mua kualifikohet. Tani Porto Arsenal nuk ka dyshime që Arsenali mund t'ia vështirësoj Porto mund t'ia vështirësoj punën Arsenalit për të kualifikohet. Jo, jo. Domethënë do rrifet Arsenali, do fitoj Porto. Do kualifikohet apo do fitoj një ndeshje? O çat meri, o zot. Nuk kalon Arsenali. Trajneri i Arsenalit është Arsenali është një nga ekipet që po bën lojën më të bukur. Porto njihet nga ato skuadra që ta vështirëson kualifikimin. Përveç vjet me gjithë 20 vjet që pak mund të themi kundërshtar që mund t'i hapte punë Inter. Gjithsesi për mua kalon Arsenali. Tek Napoli Barcelona, Napoli mund paraqitet mirë në shtëpi, po besoj Barcelona do kualifikohet. Mendoj që Napoli. Të dyja skuadrat them se do ndajnë me indiferencë një apo dy gola në të dyja ndeshjet. PSG Real Sociedad. Them se PSG-ja do ta mbyll kualifikimin që në Francë. Pres një 3-0 ose një 4-1 në Francë, për mos të ndë më shumë. Inter Atletico Madrid. Duke parë në fakt që Inter është dhe nën kampion e Europës, edhe forma që po kalon është e mirë, kam një bindje që Interi do kalojë më tej. M'fal. Tani unë me jo, këtu ku ndryve ti edhe unë aty jam tek Inter Atletico, duke parë edhe formën që po kalon Interi, edhe atë grupin dhe atë frymën që ka krijuar Inzaghi, besoj që kualifikohet Interi. Për mua Interi kalon më tej, nuk e di pastaj sa do e ketë hapin më prapa. PSV Dortmund. Dortmundi nuk do e vendos në ndryshim kualifikimin, nuk ka shumë për të marrë këtu, edhe pse Ledio tha që PSV-ja është një skuadër për më tepër kryeson që për javës parë kampionatin holandez. Jo e kryeson, po ka 17 nesh e 17 fitore. Me të gjitha. Me këdo që ka lyt. Me të gjitha. I ka jo me të gjitha shumë, me të gjitha. Kampionatin holandez ka bërë dhunë, por me të gjitha. Unë këtu Dortmundin e shkoj të avantazhuar edhe pse besoj se Dortmundi deri këtu do jetë. Kalon këtë fazë dhe eliminohet. Për mua kushdo që t'i bjerë fazën tjetër. Lazio Bayern e shoh si një fitore të Bayernit, ndoshta edhe pa pësuar gol nga Lazio duke parë paraqitje me Interin. Kopenhagen Manchester City. City nuk besoj të bëj hap fals, kështu që edhe Realin e shkoj të kualifikuar. Pastaj faza tjetër duhet parë se si do. Faza tjetër nëse kualifikohen këto që themi ne.